Nëse do të vemi për një që kemi një çift infertil për shembull. Atëherë. Për receta tjetër për mund të themi çdo mëngjes le të konsumojnë me kosin një lugë çaj me matcha. Po. Të vendosin poshtë gjuhës nga 0.5 deri në 1 cc me qumësht blete. Poshtë gjuhës, ta shëtisin mirë, ose duke e tretur këtu, let haj një lugë me mjalt. Me mjalt. Ose një lugë çaj ta mbushi plot në mëngjes, edhe plot në dark para buke, ose në mëngjes një ta mbushur një lugë supe me mjaltin dhe e shëtisin në gojë afërsisht 2 minuta. Këtë edhe gjuhat filloj që të absorboj diçka që këtu, por ajo ptialina e pështymës fillon që ta tresi mire e mire këtë mjaltin, pasi po të vëmëre, nëse ne do marim mjaltin, ta edhim në një gotë me ujë, kjo shkon në fund. Po po këshu bie edhe në stomak. Dhe muret e stomakut nuk kanë aftësi që ta ngrënë këtë, ta përplasin. Jo, është i rënd kjo dhe kjo bie në fund dhe ikë në përzor, ndoshta dhe i patretur mirë. E duke mbajtur në gojë, duke shëtitur e kështu, ky tretet që në gojë, dhe stomaku pasaj me ato lëvizjet e tij e përplas në përmure dhe absorbon të gjithë organizmi. Kjo bëhet çdo ditë dhe brenda javës së dytë vëmëre një rritje të dukshme të spermatozoidëve, për shembull, vëmëre një përmirësim të ciklit tek femrat. Kjo duket brenda një muaj tek femrat. Nëse do të marrim, për shembull, kjo kura përdoret, për shembull, për këtë deri në arritjen e shtatzanisë. Nëse do të marrim, për shembull, për një diabetik. Si përdoret marrim mjalt mareje. Mjalt mareje. Mareje. Marrim edhe gjysë kile dhe 10 cc qumësht blete. E përzihej mirë e mirë. Marrim dhe ose do të përdorim çajin kundra diabetit, që është i mrekullueshëm, ose mund të marrim për shembull pak lule shege, pak çaj të gjelbër, ose pak lule shege, pak gjethe çikoreje, i pregatisim si çaj dhe këto na realizojnë një ulje shumë të ndjeshme të diabetit. Ose lule shege për shembull me mollën e egër. Pra kemi plot bim që e ndihmojnë diabetikun me një kombinacion të til, pra edhe këtë mjaltin me qumshin e bletës dhe i heqim atë plogështin, lodhjen trupore kështu me radhë, edhe kombinimet për shembull, qoftë lule shege, qoftë nga jugu që i thonë ai gjethe smarti ose mersine, qoftë kanella, molla e egër, pra ka plot produkte naturale që diabetikut natyra ja jep një buqet të mirë për shëndetin e tij. Për të mbajtur nivelin e duhur. Patjetër. Për kujtesën e Alzheimer kemi edhe një recetë për Kujtesën dhe për Alzheimerin. Atëherë, ne ju themi njerëzve kështu. E provuar shkencërisht çaj jugut e lufton Alzheimerin. Çaj jugut. Po, këto eksperimente dhe këto janë kryer në universitetet në Amerikë. Por, ka edhe bim të tjera të cilat, nëse Alzheimeri fillon që të na dobësoj kujtesën, ka bim të tjera si që është borziloku, mendra, murizi që e forcojnë kujtesën. Do thotë ndonjëri murizi qa lidhje ka me kujtesën. Murizi nuk ka, por murizi pastron arterjet që të na qojë gjak në të gjitha vatrat e sistemit nervor. Nërsa murizi mi e ushqim, borziloku mi jep forcimin e kujtesës. Pra ruhen ato gjurmët që ne dikur në mënyrë të pavullnetshme, po vetë truri ka fiksuar me shenjat përkatëse se çfarë do të thotë. Rozmarina, doktor, jep rozmarina jep efekte në kujtesë në drejtim të stimulimit, të gjallërimit të sistemit nervor. Pra nuk ka më trupi atë dhe truri atë plogështin, po është aktiv, është elastik në veprimtarit e ti. E në këtë mënyrë ndikon. Pra, për kujtesën Alzheimer dhe Parkinson, e lexua atë recetën, e kishim edhe të shkruar, doktori e përmendi, dhe të gjitha informacionet që u than me bollëk sot, edhe anemin kemi vendosur të... Atëre mund të japim pak rënjë sanze të bluar, nga një lukë kafe në mëngjes, kur janë fëmijë të vegjël fare, po është pak e hidhur, atëre mund të japim edhe gjysmë lugë kafe, me pak kost. Bëjmë një gotë çaj me alkani ngjyruese, alkania tinktoria, në emrin latinisht të saj, është e mrekullueshme, kjo si thuash na jep fuqi e detit për të luftuar smundjet. Nuk duhet ta lëmë çajin gjatë, kjo sa të zihej, ta marrim
ta kulojmë shpejt e shpejt e ta pim të ngrohtë, të nxehtë, po sepse na oksidohet jodi dhe disa mikroelemente që ndodhen tek rrënja e lkanjes, ndërsa nga çaji i bimor i përzier për anemin mund të pijen 2 deri në 3 gota në ditë gjithmonë para bukës.